que disseste. Pedales contra uma tanda. Tu reja de que partite. E se passures, eu te no que ti. Diçka e madhe shtyr brënda me. Jo njerë, jo. Me vjetra. Copsa dashurie që tashmë gërvishin. Plag e hershme. Që pikon një qak. Dhe dashurisë bashkë, ti nuk e ti. Nuk e ti sa dhem. Jo. As nuk di si është të falësh, se sa fuqi duhet të shtrëngosh dhëmbët deri në gjakosje. E pra, që të falësh, duhet të dish të dashurosh. Sa herë kundrejt dëshirësimet, hala, sa herë. Sa shumë e përsëri më duhet ta bëj dhe sot? Duart nxehta më shtëngojnë në fytyrë të zëra nga thellësia e ndërgjegjes. Thrasin, jo! Sytë që zgurdullohen për para meje në pasqyrë më shajnë mua, sytë e mi, por unë të dua. Të dua përsëri. Gabimet janë të tua, të vërtet, por më i madhi është imi që gjithmonë të falë në djallë të vej. Do të bëjë edhe sot për herë të fundit. Sa herë kam thënë për herë të fundit. Është kotë. Unë